Jemi live, Bad News Eagles versus Copenhagen Flames, ekipa prej Danimarkës. Po fillon edhe raundi I parë aty peshojmë se nere me një smoke tjetër ko po vjen një lojë agresive prej anës së danezve, direkt e në snake edhe kontrollim të mitit njëjtën kohë, flatro me ekip kundër përgjigjen me një arash në e edhe po vjen edhe plantimi I bombës. Po fillon edhe kjo aksion njëtë ko sinopsi me super lark play behind prej City spawnit ku për ball ti gjente Gjabi Hoxi edhe Nikodas. Ta shojmë këtë aksion, GX aty. Rojgjej në flatro, Rico sinopsi! Njëtë ko Rico aty me triple kill! 1-0 për Bad News Eagles! Peshojmë edhe disponimin e mas të djemve! Një super call aty sinopsit! Me një lojt të shpejt! Direkt në A-side! 1-0 për bënen, vazhdojmë raundin e dytë, Copenhagen Flames në Eco round, kurse ekipa jon me një super full buy. Po vjen aty edhe një loje qit në mid prej djemve. Peshojmë GX së bashku me Senerin pran midit edhe në ndim të tyre sinopsi. Nonën tjetër Rigon me flatron në A-ramp. Po vjen edhe një smoke aty në drejtim të red roomit. Po pritet këto edhe një round një ace play. Ta shojmë këtë aksion. Hoxi në Senerin, sinopsi me një trade, 4-4 situata. Njëtë non. Apo në të njëtë ku fali Rigon flatro vetë se e kanë kontrolën e A-side-it. Peshojmë flatro këtu, Rigon me super headshot. 4-3 situata për bënën. Gjabi në flatron, sinopsi në Nikodas, Rojgjej në Gensin, 2-2 situata, Rigon në Gjabin, low HP, prej sinopsi tu, Rojgjej në sinopsin, EJ killin, 1-1 situata, të shojmë, ka me rrit me bo edhe këtë clash, Rigon man. Super Rigon aty, 2-0 për bënen. Fajnë diri shvullja joni dashur. Për këtë loj superiore që po ndodh tani e po të dhe vet një super loj na duhet me thonë edhe prej ekipës kundërshtare në Eco round ku I gjetën 4 killat të djemve edhe një dëmtim të madh të ekonomisë të tyre. Ta shojmë atje një loj të shpejt këtu të sinopsit në mid. Njëtën ko Rigon flatro me njëtën taktik aty në A-side, po vjen edhe një smoke në drejtim të Hoxit. E kanë gjithë për sëri një rrugdolje direkt në A-side, po vjen edhe platimi I bombës, zypon I sakt në sinopsin. 5-4 situata për Copenhagen Flames. Ta shojmë, a kanë me arrit ekipa kundërshtare ta gjen një retake këto apo jo. Po vjen edhe një push aty direkt në temple me triple setup të ekipës së Copenhagen Flames. GX në zyfon, 4-4 situata, Gjabi në Rigon, flatro me një trade. Nikodas në Senerin, flatro me double kill, I vetëm është Kitsi. Rojgjej e përbyll këtë round. Po vjen edhe një diffuse prej Nikodas, snajperistit të ekipës, shumë offer. Po jo more! Let's fucking go Bad News Eagles! Lucky për ekipën e Copenhagen Flames! Nuk patën diffuse kit me vete, apo të themi ndryshe, donat rrymës. Nuk arritën me shmontu dhe bombën. Super lucky round edhe prej anës son. Vazhdojmë njerë me roundin e 4 aty, sinopsi me super entry në mid. 5-4 situata për bënen. Njëjtë ko GX Rigon me ndryshim të taktikës prambi. Sinopsi për sëri me double kill. Gjabi me njerë me një trade, Nikodas me super e shontaj Rigonin. Ta shojmë këta GX me njerë I vëmenshëm në trade. 3-2 situata për bënen.
1 minutë e 20 sekonda. GX i saktë edhe në killin tjetër. I vetëm është Zypon. GX me super triple kill. 4-0 për bënin. Aksionit të shpejta. Të cilat po na sjellin edhe fitore të raundeve në vazhdim. That's one of those rounds that stings extra hard because you know you bested your opposition, you still end up losing, your economy's in turmoil, and now the T's are able to string success. So I feel like they have to come out swinging here. This is such an important... Peshojmë një pushtë shpejt të djeve, GX i fameshëm në huksin. Super entry këtu, 5-4 situata për bënej, një loje shpejt aty në donut, position. I fameshëm Zypon me një kill ndaj Rigonit. Peshojmë Nikodas. Një super sniperist I Copenhagen Flames. 4-4 situata, po vjen edhe një platim I bombës këtu për janës të senerit. Kontrollim totali E sajtit. Sinopsi me një super molotov në drejtim të Temple. Peshojmë Gjabi. E ka mbrapa Sinopsi, një fail flash këtu. Rëzik për senerin, ta shumë një të ko e gjen Roy J killin në Sinopsin, Zypon në gjenësin, një këtos në senerin, një vetëm flatrën, një me 3 situata. Nice try për flatrën. Një retake I sakt prej anës Copenhagen Flames. E pat edhe vet ishte një round me double AVP prej Zypon edhe Nikodas. I'd even say steal the round away from Bad News Eagles there. That is a round that you now look at from Bad News. 4 me një you guys got to win that one. You get the rezultatin e avantazhin ton. Me njerë po vazhdojmë me roundin e 6. You pile onto the site, you have a post plant. Fortunately the Flames this time the Danes were able to double AVP në këtë round për ekipës kundërshtare, kurse në anën ton kemi 4 kill e vetëm një deagle të Sinopsit. Po afron aty djem në snake position prambis. Peshojmë edhe Roy J me një lojë agresive në cave room. Në anën tjetër Hoxi në ndim të ti. Ta shojmë këtë aksion, Rigon e gjim vdekjen. Një solo push aty Hoxit. Kontakt në Sinopsin këtu. 5-3 situata. Të vëmendshëm lojtarët e Copenhagen Flames. Ishte një lojë shpejt edhe rrezikshme për ekipën ton. Roy J gjithsej me triple kill. Edhe Gjabi në përmbyllje të këtij raundi. 4-2 rezultati. Made there by Copenhagen Flames. For BNE, the majority of success they found has been towards the mid area, where they're getting some of these opening picks and of course pouncing on that. Po vazhdojmë me raundin e 7. Një iko round prej Bad News Eagles. A kanë me arritjen me gjithë një montim të bombës në këtë round. Ta shojmë në vazhdim. Roy J me Hoxin, sërish me njëtën taktik, njëtën ko peshojmë edhe Gjabi pa frut këto rëzik për djemë. Se njëri me super kill. Roy J në trade. Gjabi në në tjetër super flatro. Kundër përgjigje të shpejta prej djemve. GX në Nikodas. Një super loj. Apo super auditjeve. Zypon në Sinopsin. 3-2 situata. Ta shujnë flatro. Roy J i fëmërshëm në flatron. 2-2 djetë ko GX. Super kicion me plejat e ti agresiv. Peshojmë për fundon edhe kjo round. Po shëndetet Roy J në stilin ruje armën se të vim për roundin tjetër. 5-2 për Bad News Eagles. Një super loje gjencet me një kill entry aty në B-long. Pastaj me një change weapon me overpon e ti. E gjeti killin edhe në City. Flatro me një kundër përgjigje me Deagle one tap. Seneri me P250 edhe baroj kjo round në avantazhin ton. Peshojmë edhe njëre Seneri aty. Flatro me këtë rotullim 360 shkoll direkte në kokë. Peshojmë edhe flatrën në super disponim të madh aty. Vazhdojmë njerë me roundin e 8. Nikodas Hoxi me një setup në mid. Kurse djent e kanë vendos me bu një split këtu.
Oh, they have to be. I wonder if they picked up the Full second blind one. Sinopsi, Roy nuk can get ka his hands on it. vision. That is a bunk of a grenade, though. Just a nuke goes off onto Sinopsi. Incendiary will be limping their way through the rest of the round. Boost up, just appear. Një loj nga dalësuar në këtë round prej bënes, ta shojmë Roy J vetë se e ka vendosur në çdo round këtu. E ka dhe një kontakt Sinopsi në drejtim të tij. Po vinë edhe wallbangs pran cave room. Po afrohet edhe Rigoni, ta shojmë a ka me gjithë këtë kill apo jo. Po vjen edhe një molotov në drejtim të cave room aty. Roy J rrezik për t'jam këtu. Double kill i Roy J. 5 metra situata për Copenhagen Flames. Flatro në drejtim të Iram. E killi Flatro. 4 metra situata, një sektor clear i sojtit prej Flatros. Por e kemi një vones prej Senirit këtu në T-spawn me C4 në trupin e ti. 4 metra situata, 30 sekundat të mbetura. Po afrot Flatro edhe në smoke të City këtu. GX me super kill, Flatro me killit tjetër. 3-2 situata për përnen. Po vjen edhe platimi i bombës jetë ku rrezik për Flatro, nuk e ka info për Gjapin. Flatro me triple kill. Gjapi në Flatro 2 minut situata. GX në single box kurse Seneri në Iram. Okej. Peshojmë aty një kontakt mes Gecit e Gjapit. Seneri në ndim të Gecit. 2 minut situata, e ka një info për Gjapin. Nuk ka sekunda shumë. Po vjen një fitore tjetër e raundit. GX me super play. GX super mastermind Gecion. Natën e mirë për Gjapin. Shkoj me stilin pse i ke kurt për zuna. 6-2 aty, bad news Eagles. Gent gol Geci, zotit rujt vlojon. Super play ata Gecit. Çka është more kjo loj prej Gecit sot? That's got to be so rough for Copenhagen Flames, man. It was like Roy fights double kill. Peshojmë gjithçka filloj me 2 entry prej Copenhagen Flames. Super Flatro jon me Gencin. Peshojmë edhe kët triple kill të saktë të Flatros. Kurse Gjabit nuk e beti asgjë, vetëse një vrapim i lehtë prej rampës gërmis deri te villa Gërmia. Vazhdojmë njëherë me një IK round, një dëmtim i madh në ekonominë e Copenhagen Flames, një push i tyre po ashtu në A-ramp, i vetëm është Flatro. Nuk e ka për syfon, e që kill në Flatron, rrezik këtu. Po vjen edhe ndima e Rigon man, e gjen tradin, Roy J në Rigon, Seneri në Roy J, 3 metra situata, një loje shpejt e bënes. 1 minut e 10 sekunda, ju duhet janve këtu një qetësi të bashkohen dhe ta gjenë aty edhe hapjen e sajtit të os apo të bës. Po vinë aty double smokes prej Senerit në Deep City. Është një fake më duket kjo. Peshojmë edhe Carlo Joni Doshur me lark play në B. Nuk e ka info Sinopsi, rrezik këtu. Nikodas në tentim të killit për Sinopsin, e ka info Sinopsi tani. Sinopsi po shit edhe Gjapi aty. Zot për Sinopsion! Një kill i Sinopsit në short të B-sajtit, një të ko po afrot edhe Hoxi behind në snake position. E gjenë edhe kill i tjetër Sinqja. 3 me një situata. Hoxi me një kill ndaj Sinopsit edhe përfundon edhe kjo round. 7-2 për ekipën tonë të madhe. Po vjen edhe një tactical pause e ekipës së Copenhagen Flames.
tactical timeout has been Një deployed. dridhje totale në duart e kundërshtarëve mes të dashamerë. Mos të harrojmë e cek. Jemi përballë me këtë ekip, ndoshta 3-4 herë të fundit ku kemi kur fitore në çdo përballje ndaj tyre. Kanë qenë turnamente online, por tani po shihet gjithçka që edhe në LAN ekipa jon nuk po na dëshpëron. Yeah, shades of Blame F dropping a 40 bomb and that loss to Liquid coming up. I mean, like reminding me of that. Also a bit of an update from the A stream right now. Heroic 7-0, I do believe, up against. Vazhdojmë raundin e 10. Një double AVP setup këtu prej Nikodos edhe Zifon. That's all I'll say. But we're going to be jumping back into this one round and number Deep 10. nades në drejtim të Sinopsit në mid, All the way kurse djemt vetëse po mbledhen aty pran ramp, ju kërkojmë falje për to probleme teknike janë direkt prej PGL Major. Peshojmë këtë aksion po afron djemt, a ka me pas një flash në drejtim të Zifon. I vëmenshëm Zifon, e që killin në Rigon. Zifon me double kill. 4-3 situata për Copenhagen Flames. Nikodos pashtu në deep city position jetë ku Sinopsi vetëse e ka qitë në rrugdali këtu në donat. Peshojmë në dy luftim të Roy J edhe Sinopsit. Në anën tjetër Seneri vetëse po arrin ta bëjë një platim të bombës. Roy J sakt në Sinopsin jetë ku Nikodos me një push aty. I vetëm Gitsi me një kill. Ta shojmë Gitsin. 3 me një situata por fundan edhe kjo round. Nice try prej djemve. Ishte një loj e bukur na duhet me thonë prej anës së Zifon aty me double kill. Prej temple position. Onto the secondary player playing at the entrance of Donut, but then fantastic work here from 7-3 rezultati 10 raunde të luajtura këtu. He knows it's a 4v2 and Zyphon finally waking up. Po vazhdojmë edhe me raundin e 11. Një iko round prej djemve. Është i vetëm qapi aty në B-side. Kurse loja agresive prej Roy J edhe Hawksit në snake position këtu. Peshojmë një wallbang ndaj Gitsit. Danny HP për GX-in. Jetë ku Hawksit po vazhdojnë me push këtu. E që kill dhe Gitsin. 3 super trade-a. 3-3 situata. 3-2 tani Nikodos i saktë Rigunin. Po afrot Sinopsi me super play-n e ti. 2-2 situata. Një plantim i bombës prej Senerit. E gjenë Zifon edhe këtë kill through the smoke në Senerin. Unlucky për qazën ton. Një loj agresive edhe Sinopsit. Shpresojmë që të kemi një klaç. Të shojmë. A kanë vrejt Nikodos apo jo? Nuk po e vërin. Nice tëraj prej Sinopsit. E menduar prej kapitenit ton në mënyrë të sakt me gjetje double kill të shpejt, por unlucky. Ishte një flick më i shpejt prej Nikodos këtu në Sinopsin. 7-4 rezultati. Peshojmë edhe replay-n e roundit të kaluar. Sinopsi me një lark play aty edhe në tentim të double killit këtu, sepse për Nikodosin e kishte pas një kill të lit, por e kërkante edhe Zifonin. Vazhdojmë aty me triple setup të Copenhagen Flames në B-side, kurse Hawksi vetëse ka qitë këtu një push në donat. E gjenë edhe killin ndaj Senerit. 5-4 situata për Copenhagen Flames. Një push në anën tjetër prej Jabit. Flatro i vetëm këtu në smoke. Shabi aty me një contact. Double kill i ti. Roy J në anën tjetër. Sinopsi me një trade. I vetëm është Sinqa. E gjenë edhe kill në Sinopsin. Vinë edhe e 5 pi këtu prej Copenhagen Flames. Ishin 2 iko round prej djemve. On the Eagles is that their economy is not ideal, so they can buy. It will include no op for GXX. Tani po e shohim një ekonomi më të mirë, por jo deri te ajo që t'ja sjell Gitsit një AVP në këtë round. Get themselves into this half, get a half decent
Në vazhdim të raundit të 13 tani mes të dashamir. Hoxi përsëri me një play në dënat apo një agresiv play direkte në Snake. Peshojmë një push të Rigonit. E ka gjetë një rrugdoli këtu ekipa jon. Hoxi në flatrën, gjeks në Hoxin, 4-4 situata. I kodos po afrot në red room. Rezi këtu apo jo? I saktë Rigoni me këtë one tap. Në një kodos. Është edhe një change weapon për Rigonit. E gjenë edhe killi tjetër. 4-2 situata. Gjabi në sinopsin me një pozicion të pavolitshëm për neve. Se njeri me një trejt, 3 situata. I vetëm syfon në City spawn këtu. Rigon në kërkim të ti prej red room, kurse Seneri së po shumë e gicin vetë se po afro në B-side për një platin të bombës. E ka dëgju Rigoni këtu më duket, apo jo? E ka dëgju Rigoni syfon në temple. I saktë Rigoni në pritje të syfon aty! Triple kill për Rigon, man! And trading 1-for-1 in mid from the CT's perspective isn't really good enough. You would then give the T's this mid control. Super triple kill I Rigonit, të shojmë edhe njërë replay. Kemi edhe co probleme teknike, ju kërkojnë falje mish dhe dashamir. Gëzime në çdo raunde prej djemve ton. Ta shojmë edhe aksionin tjetër, gjeks po afrot këtu në mid. A ka me qitë një kill tjetër, ku Rigon atje në B-side me super entry. Rigon, rojgjeni në sinopsin, Nikotas në Rigon, Hoxi në flatron. 4-2 situata, I vetëm është qaza jon në smoke të Snake position. Po vjen edhe ndima e Gencit aty në double doors të Bilongut. Peshojmë aty një kontakt edhe një luft e fituar nga Seneri, por Roy J I sakt në një trade. I vetëm është Genci tani 3 situata për Copenhagen Flames. GX I sakt me këtë kill. 2-1 është I vetëm Genci jon. A ka me gjithë një super clash apo jo? Oh, he can play the mind games. He's switching to the AK. He wants the mobility. Një change weapon për Gencit. Just as good with the rifle, of course. Po afroto syfon. Përfundon gjithçka. 6 pikë të fituara prej Copenhagen Flames, kurse 8 pikë prej Përnejs. Tani më është edhe raundi I fundit I këti half time-i. 8-6 rezultati në avantazhin ton. A little bit of an edge because, as you pointed out, the spies not just once but a couple of times already, so they're not going to be. Po vazhdojmë raundin e fundit. Pra këti half time Hoxi aty e ka një për Hoxin, e gjenë me një reflatro entry. Një të ko syfo këtu me Gencin. Rigon me killin tjetër dhe Nikotas. 4-3 situata. Roy J me super push. 3-3 tani. Nuk e ka një për Gjabin. Gjabi me kill ndaj Rigonin. Flatro me super trade. 2-2 situata. Syfo në flatro. Një vetëm sinopsin. 1 minutë tani. Super kill I sinopsin në Roy J. 1 minutë e 10 sekonda në red room position. Sinopsin një avantash për ti. Një super off angle prej sinopsit. Super sigja. 9-6 për bënen. Mos të arruj me cek është ja City map. Kjo map ancient. Kemi mbledhur shumë pik për me gjithë edhe fitoren deri në fund. Një përshëndetje speciale shkon atje për Jonin në Kamenicë, boshu me krejt shëshin e ti. Respekt atje për Kamenicën. Vazhdojmë me raundin e por pas half-time-it. Po kemi ca probleme, por I kemi direkt prej PGL-it më duket. Ju kërkojnë falje mes të dashamir. Gjithçka po fillon tani. Bad news Eagles në City side. Copenhagen Flames në T-side. I vetëm është sinopsi në cave room. Në anën tjetër kemi një triple setup të djemve në side.
Një loj e menqër apo një koll i menqër prej sinopsit këtu, sepse peshojmë ekipa kundërstare vetë se pa frot në i sajt. Deshojmë i vetëm Rigon në single box. I Flatro deshoj Flatron. Një kill i Flatros, double kill i Flatros. 3-3 situata, sinopsi në në tjetër, Flatro me triple kill. I vetëm Gjabi e ka një fun edhe për këtë lojtar. Sinopsi aty, Flatro. Rëzik more, rëzik i madh, rëzik i madh. Triple kill i Gjabit, qka ndodhi në këtë round? Një triple kill i Gjabit në milisekunda aty e gjenë edhe fitoren e këti roundi. Huge play from one Flatro as well at the back and able to snipe away 2 players. Na duhet të themi që ishte një super round prej djemve ton me këtë setup. Peshojmë edhe Flatro në triple kill, por unlucky në këto 2 luftime në donut position. Vazhdojmë njerë me roundin e dytë. Copenhagen Flames në drejtim të Snake apo Cave Room këtu. Kurse ekipa jonë me një triple setup në B-side. Peshojmë se nere një push i Zyfon aty në senere. Një të kohë Flatro me një trejt. Zyfon në Flatrën. 4-3 situata. GX aty në tentim të killit tjetër. Low HP në Zyfon. Një push i Copenhagen Flames këtu. EJ kill në Rigonin. 4-1 situata. I vetëm sinopsi në T-spawn. I sakt me një kill sinopsi. 3 një situata, i duhet një save për këtë round. Po vjen edhe ndjekja e shpejt e Copenhagen Flames në sinopsin. E gjejnë edhe killin e sinopsit. 9-8 për Bad News Eagles. 2 rounde të fituara rodhaze prej Copenhagen Flames. Where they can really start to shut down these CTs and make this really hurt badly. Oh, yeah, absolutely. Like, this is the start they really needed, and even then, I'm still not very comfortable for Copenhagen Flames here. This round should be theirs. Një iko round aty edhe një ekonomi e dëmtuar në onën ton. Po vret edhe në këtë round. Ishte një full buy në roundin e kaluar prej djemve ton. Vazhdoj me këtë aksion. Hoxi aty në mid position. Rigon me një kontakt IT. Tashojmë. EJ killin Hoxi në Rigon. 5-4 situata për Copenhagen Flames. Gjabi në Flatron. Po rikthejet ekipa Flames aty në drejtim të A-Soitit. I vetëm është sinopsi në Temple Room. Një smoke në drejtim të City Spawn prej Copenhagen Flames. Teshojmë këtë aksion. E kanë info për sinopsin. E gjejnë edhe killin d'ajti. 5-2 situata për Copenhagen Flames. Se neri këtu a ka me mujt me gjithë një kill ndaj Rojgji. I fomenqëm Rojgji në senerin. E gjejnë killin edhe në qazën. GX këtu, e gjejnë një kill në Zyfon. Me njëre vjen edhe trade barazot që s'ka 9-9. Mos të arrojmë edhe njëherë roundin e parë ishte një super clutch prej këtij djaloshi. Në reklamat e Cipiripit apo aerokremit të dashur që nga fëmiria, Gjabi lojtari i Copenhagen Flames. Kemi një tactical pause. Putting in that purchase. Bit of a bonus round coming up here. There's 2 Mac 10s, so you're expecting a run and gun style round really to come to the forefront and just basically rush ruthlessly into the face of the CTs and try and Një busesh aty prej qazës. Shpresojmë që djemt ta mbojnë këtë ritëm edhe vetë besimin e tyre
they're still very well aware. Dhe ta shojnë këtë lojë deri në fund me një fitore të madhe. They've done more than enough on the T side. Like 9 rounds on the T side of Ancient, rarely get to see that. And especially against a team who Nikodas me prejardhje iraniane, por I lindur në Danimark, për ndryshe njëri prej snajperistave në top 10 në botë, Nikodas. They're going to be feeling pretty mighty comfortable. See the AWP come out to play here for GXX, a multitude of utilities. Është një ekip Copenhagen Flames që ka kur fitore ndhaja kundër ekipeve Apart from that, four smokes, me emër në top 10 flashbangs, në botë. Ideal amount of CT utility. And unfortunately, like for the side of BNE, like Ancient is a map where you need that early utility, where sometimes you say, screw it, I'm going to go with a FAMAS or maybe an SMG just so I have that extra incendiary or smoke to get that early map control. Po ndëgjojmë edhe një analizë të mapës Ancient, ku komentatorët të PGL Major po tregojnë se është një map I cili në city side duhet me qenë gjithsesi në kontrolën e tyre me utility të shpejta. Për ndryshe, nëse ju jep hapësirë anës së T-side, atëherë ka me qenë gjithçka në humbje. Whatever like the scenarios which is kemi ndoshta një problem atje teknik questions that Copenhagen Flames as well have. They're like, okay, listen guys, like we sepse have these po shihet që nuk është një tactical timeout. What are they going to do? So unfortunately it's a bit of a technical timeout, so you can't speak to each other, you know, during a technical timeout, but I wouldn't be too surprised if Copenhagen Flames or even BNE that they call a tac timeout right after this just to talk through what they want to do, because this is a pivotal round for both the teams. Oh, this is a fulcrum point. Make no mistake. If this goes the way of Copenhagen Flames, even though you've got 9 on your side, you're in a position where things start to get a little bit tentative and nerve-wracking because you don't know when you'll next have that stable economy. At that point, you're looking at maybe 11-9 deficit. You start to your own head a little bit. But on the flip side of things, if this does go për shkak që edhe ky map është në favore të city side. Edhe ne jemi pikërisht në atë pozicion. Maybe that double up does come to the forefront. Then you have all of the utility that you were just discussing about before. A ton of kits, a bit of surplus cash as well, which is never a bad thing. My concern is though, if the Bad News Eagles do go in for an aggressive round here, they're against 2 Mac 10s. That could very well play into the wheelhouse of exactly what the Flames want, especially if it's around mid, especially if it's around that construction area, those close-knit claustrophobic angles where the SMGs are going to do a lot of damage. But obviously we're still dealing with some tech issues. I did see a couple players pulling out their headphones, which is never a great thing. Sound problems are often some of the hardest ones to fix, but fingers crossed will be good to jump back in as soon as possible. We do have a bit of an update as well from the A stream. For those of you who don't like spoilers, just close your ears for a second. But it looks like Liquid have managed to kind of mount a comeback here on it was 6-1. It was 6-0 for Heroic. Me siguri është një problem atje me server. For the Danish side. 6 back-to-back rounds for the Liquid. PGL top fragging for the team. They've looked actually Naf has looked fantastic for his team. Captain American Nitro himself as well. Po presim. Second top fragger for his server. And Heroic, of course, looking to get that 9-6 lead. It's Vertigo, CD side. If you have a 9-6, that's very up in the air. Liquid have looked pretty good on Vertigo thus far. And for me, although I picked Heroic to take this particular matchup, I wouldn't be too surprised if Liquid managed to surprise us. No, myself included, because they started, you know, we can obviously round up a little bit of the Challenger stage for those people that may have missed it. But Liquid started 0-2. And a lot of people are writing them off. They're like 0-3, Omega LOL, NACS, all the usual memes, you know. They play against Complexity in their 0-2 matchup. They beat Complexity. People are like, okay, it's a pretty good performance, but let's see what you can do next. They end up taking Astralis down in the 2-2 matchup, 2-0, and make Astralis look like an ordinary team. And this is with Blame F performing really well. Also, I don't know if you caught it, but Nitro released his POV against Astralis.
on his YouTube channel. It's a really good watch. I'd recommend people go and watch that out. Especially you want to see like how the pros establish themselves, especially from his perspective. Obviously, he's more of like an IGL supportive element. It was really nice to watch, and some of the clutches he got were absolutely bonkers against the Astralis. He had 4 clutches, if memory serves me right, on Ancient. Yes, and that was after that one round where he whiffed. We completely whiffed, and he went from, well, as HLTV forums like to call it, from a Nitro bot to Nitro god in a span of literally 30 seconds. Yeah. All right, they seem to be getting back in. Vince, you can see the fist bumps coming out, and you know that means we are going to be jumping straight back into the game. Right now, the game poised on the razor's edge here. Po dëgjon edhe fjallët e djemve atje edhe prej flatrës me një vetbesim të madh këtu. And we're gonna require not just more from him, but from everyone else from this team if they want to somehow. Tani më besoj brenda 10 sekondave po fillon loja. Jemi live përsëri. Gjithçka barazohet 9-3 raundet të fituara prej Copenhagen Flames radhazi. Peshojmë sinopsis së bashku me Gincin në drejtim të midit këtu. Nikodas në anën tjetër me ekipën e tij. 4 lojtar, po vazhdojnë me një push të shpejt në cave room. Flatra me një kundërpërgjigje. Ta shohim këtë aksion. Flatra aty nuk mund të të bëjë killin. Zyfoni saktë Flatron. 5-4 situata, jetënon edhe Hoxi me killin e dytë në B. Sinopsi këtu me në super position e gjenë edhe ky vdekjen. 5-2 situata. Një loj e shpejt prej Copenhagen Flames. Allaki për Flatrën. Po ashtu dhe për Sinopsin. Edhe se njeri e gjenë aty një deke i vetëm është Rigoni. Lejon të kaloj Nikodas në cave room. Ta shohim a ka me bu një magji këtu Rigoni. Apo çka të të ndodhë në këtë round. Përsëri po e preta lojtarin tjetër Hoxi. I vetëm është Rigoni me 4 lojtar të ekipës së Copenhagen Flames këtu. Ta shohim Rigoni me një kill këtu. Killi tjetër apo jo? E gjenë edhe këtë kill të Rigonit. 10-9 për Copenhagen Flames. Nice try prej Rigonit ishte i vetëm kundër ekipës nga Danimarka. know you have to roll the dice and you have to gamble. Yeah. If you want to win the round, the odds are stacked so much. That's like a 5% play that he makes that even close. He played it so well. Shumë i sakt prej Rigonit, por nuk arriti që të gjej kill atjerë. Peshojmë edhe njëre një loj agresive të Copenhagen Flames ku gjetën aty një rrugdalje në B-side edhe në cave room. Vazhdojmë njëre me aksionin tjetër. Është pikërisht gjabi entry frag i kësaj ekipe në drejtim të flatrës aty. As we've highlighted, that it is a bonus round, right? And they've just upgraded the weapons. Sure, they lose a couple of players, but that was a full buy for BNE. And Peshojmë edhe një push këtu prej tjemve Zyfon në pritjet e tëre. A kanë me gjithë killin. Zyfon në sënerin, flatrën e Zyfon. 4-4 situata. Po vazhdojnë edhe një push aty i Roy J. Flatrën me një drejt gjobin e flatrën. 3-2 situata për Copenhagen Flames. Synops Rigon në city position apo në long tani position e ka info për Nikodas. Vjen një flash në drejtim të Synopsit. E gjejnë edhe killin e Synopsit. I vetëm është Rigon përsëri. Vjen edhe një one tap i gjabit në Rigon man. Nice try përsëri prej djemve. Të shohim me njerë kemi një full buy në këtë round. Po vjen edhe AVP i GX-it edhe 4-4 të djemve. What a shot in the GXX he hit earlier when he had the AWP, and once more for BNE, they have the opportunity to turn this one. 11-9 për Copenhagen Flames. Po shihet edhe një ndryshim i taktikës këtu. I vetëm është gjabi në mid. Kurse Roy J së bashku me Zyfon në Snake. Gjabi në kill të Synopsit këtu. I vetëm flatrën në cave room. Kurse Seneri në B short. Peshojmë atë edhe një rotate prej Rigonit në city spawn. Njetën ku gjabi vetë se e ka gjetë këtu një push në red room.
Më falni, ishte Genci këtu në pritjet e tij me AVP. 5-4 situata për Copenhagen Flames. Po vjen edhe një push i lehtë i Gencit. Po kthehet Genci në City. Kanë dëgju këtë gjabi rrezik për djemt. A ka me pos një kill për i flatrës. Ka infon për këtë lojtar. Super flatra aty. 4-4 situata Rigon. Në tjetër vetë se ka dëgju Hoxhin kurse është një fake step prej ti, sepse ekipa e Copenhagen Flames vetë se po afro në cave room. Edhe një rotate i shpejt i flatrës rrezik për të dekodazi sakt në flatrën. 4 metra situata. I vetëm tani Seneri, por po shihet edhe një lojë shpejt e Gencit në bishort më AVP. Ka info Nikodas për Senerin. Edhe një spam i ti through the smoke. Nonën tjetër Rigoni me një flank aty behind. Bilong. Peshojmë AJ kill i Rigoni. 3 metra situata. Ka me post një retake këtu. Hoxhi në Gencin. Rigon në Roy J. Një push i Hoxhit aty. Seneri në Syfon. Ka një info për Hoxhin. 2-1 situata. Seneri këtu e që vdekin. 1-1 për Rigon. Low HP Rigon e gjenë edhe një këtë këllash. Hoxhi killin ndaj Rigonit. Edhe një kontërpërgjigje prej Hoxhit. Gojarisht aty ku e thërret emnin e Rigonit në stilin What's up Rigon. Por presim shumë shpejt edhe një përshëndetje në stilin e Zvicrës për Rigonit. Auf Wiedersehen, eins fein drei, keine bebingo abalajts. Shpresojmë që djemt kanë mu rikthys sepse po vjen dal nga dal edhe avantazhi më i madh i Copenhagen Flames. Një loj e shpejt këtu e Senerit së bashku me flatrën. Por i kthehet flatra në mid. Në tjetër kemi Zyfon në entry frag position. Po vinë edhe utility në drejtim të djemve në A-side. Po vazhdon ekipa e Copenhagen Flames. Ta shohim këtë aksion. Sinopsi me super kill. GX në Hoxhin. Gjabi në Sinopsi. 4 metra situata. Po vjen një push i Senerit. Nikodas në Rigon. Një lojë shpejt e djemve Senerit në Nikodas 3 situata. I vetëm Roy J. Ko info flatra dhe të shtojmë. Ka dë një përgjigje për Rigonit apo jo? 12-10. Peshojmë edhe një replay këto super Sinopsi me one tap. Seneri me një push të sakt. Pra smokut edhe flatra i vëmenshëm në Roy J. 12-10 për Copenhagen Flames. Një lojë agresive tyre, sikur më parë në B-snake position. Po vjen edhe një push prej Zyfon edhe Roy J. Ndihma Senerit po shihet këtu. Vjen edhe entry flatrës. 5-4 situata për Pënejn. Gjabi në mid. EJ killin dhe Rigonit. Zyfon në Senerin. Sinopsi me një 3 metra situata. Flatro i sakt për sëri. Flatro jon. 3 me një situata. Nuk po dalën flatro këtu. Në spam through the smoke. I vetëm është tani Nikodas me tenis pin. Në tjetër. Po vjen edhe ambasada Gjermane apo najfare rompe gërbis prej Sinopsit aty në blokim të Nikodas. 12-11. Peshojmë nërë një tactical pause prej Copenhagen Flames. Shpresojmë një rikthim të fuqishëm prej lojtarëve tonë. Po të dhe vetë bizde Dashamir. Super flatro. Me lojën e ti agresive. Në fillim në cave room. Pastaj me një rotation në B-long ku i gjeti edhe killin tjetër. Vazhdojmë me roundin tjetër këtu në ndojnë 11 apo 12 sekonda. Një replay aty, super flatro me një entry. Një rotation për ti në drejtim të Hoxhit. Killi tjetër ndaj Zyfon edhe blokimi i Nikodosit këtu në T-spawn. Super gëzim prej Rigonit. Vazhdojmë aty.
But now the Ndryshimi taktikës prej Copenhagen Flames, Roy J me zyfon. Copenhagen Flames are going to be broken E&E. Me një lojë më talet! Flatro me një trejt! Fali me një entry kill, zyfon në flatrën, 4-4 situata. Synopsi information këtu për Hawksin në one way smoke. E gjena të një tag edhe në fund killin! 4-3 situata për Bad News Eagles. Po vjen edhe loja e danezve aty në B-Long. Peshojmë një boost për Nikodas, rëzik këtu për Gencin. Nonën tjetër një push i lit në kontakt prej Rigonit. Apo e ka vendus Rigoni të përes për ekipën kundërshtare ta bujnë ndonjë rotate, apo vetë se ata e kanë vendosur që të futen në bi. Po vjen edhe ky super play Rigonit. Peshojmë Rigonin. Naftën e mirë për Zyfon. 4-2 situata. GX pra smokot, nuk mundet me gjithë killin. Nikodos në sënirin. Po vjen edhe një flank i Rigonit. Nikodos i sak, GX me gjabin. 2 minut situata, 1 minut tani. 10 HP në Nikodos, kurse 100 HP për Gencin. Ta shojmë çka po ndodh këtu. GX! Bravo lojon! Para zonë që s'ka! Nikodos did everything humanly possible to Një super clutch i Gencit! a long time ago, Vince. But some just great shots coming out from him, and he had to decide which of the Një flank i dur aty edhe prej Rigonit! lands the fast scope. A huge round Super gëzime! right. That was just a one round away Të from their money looking like dhaja këtu prej anës së përnes! survive now. Vazhdoj me një lojë agresive të Sënirit të flatër, Sënirit me një kill, Zyfon në Sënirin, 4-4 situata, në foot position flatër këtu, Zyfon në Synopsin, i flatër më shflatër, flatër me një kill, flatër me 2 killa, flatër me super triple kill, Nikodos në flatërën, 2 minut situata, GX aty, për fundën në kërën, 13 me 12, Some of the fights that B&E are taking just defies Qilë qka në avantazhin ton tani, jemi një pik e përsi, where you see the guy kundër ekipës kundërshtare, 13 me 12, një tactical pause aty prej Copenhagen Flames. Peshojmë edhe një dëmtim të madh të ekonomisë në onën e tyre, kurse djemton vetëse and they're back to the winning ways, Vince. po vinë me 12 right now. 3-4 hektar tokë në Marigon në Veternik. Taking this win and going 1-0 in the legend stage, and for Copenhagen Flames, this is going to be a bit of a stark reminder. Një replay, Seniri me një super entry, flatro jon superior, peshin edhe vetë mishtë të Shamir, për vetë se e ko ata im, ky lojtar, And we know e ka folë zoti vesh tru, 13 me 12, vazhdoj me raundi tjetër, e kam vendos këtu të bëjnë full buy Copenhagen Flames, GX, një fail aty prej Gencit në tentim të kërcimit të ti pran midit, peshojmë Hawksi, një lojë shpejt e Hawksit këtu, e ka kontrolën e midit, në anën tjetër Roy J me Zyfon pranë e i longut, i vetëm është Rigoni, e J killin në Rigon, 5 me 4 situata për Copenhagen Flames, vazhdojnë aty loja atyre agresive, gjithçka e kanë në kontrol në i sajt, Hawksi në flatrë këtu me një lark play, 5 me 3 situata rëzik për t'jam të Roy J aty me një përgjigje, kundër Senirit në one tap, rikthehen Copenhagen Flames në B-side, Nikodos këtu me një flick, i vetëm është Genci, qka po ndodh? Nuk arrim ta besojmë se qka ndodhi në këtë round. Unlucky për djem ton. E shojmë aty edhe për mbylljen e këtij raundi prej Gjabit, a.k.a. Cipiripi në reklamat e
aerokremit të famshëm botëror. That was a force buy, mind you, Vince. Yeah. That was a full force buy coming in. Barazot që s'ka mes dhe dashamir. Nothing that special, a couple of Galils. Ishte një lojë sakt na duhet me thonë për janës së Copenhagen Flames. 13 me 13. So many rounds where it came down to the wire. We saw the 1v1 from GX. Ju duhet një qetësi e madhe djemve tani. Sepse vetëm 3 pik në ndojnë prej fitores së madhe. The only one with any like decent economy to speak of, 4250. You can probably buy a rifle if it wants to, but no one else can. So we will be seeing an eco coming out from Regon and his merry men. Maybe a couple of upgraded P50s, maybe a 5.7 perhaps. Po mbaron edhe tactical pauza të gatshëm të dy ekipët tani për një dy luftim. E kemi një iko round prej djemve. E ka vendos që roundin tjetër ta bëjnë një taktik më ndryshe. Një push i shpejt aty në A-Long. Në tjetër Hoxi pran donat, kurse ekipa ti në Snake edhe në Cave Room. Po vjen edhe këto killet nda ekipës unë, Roy J me double kill, Regon në Hoxin, të vetëm tani Regon Seneri, Roy J në Regon, i vetëm është qaza jonë, kunder 4 lojtarë dhe kundërshtarë. I would also like to highlight, though, we mentioned a couple of times about that Yabi 1v3 clutch in the pistol really being the catalyst of this comeback. But to be fair to Yabi, he hasn't just been a 1-0 player. Since this second half has started, he is really... Por fundon edhe kjo round prej Zyfon në Senerin. 14 me 13 për Copenhagen Flames. Tani më kemi edhe një AVP për Gencin. Po filloj me një full buy round. Shpresojmë djen ta gjenja taktik. Edhe të barazohet gjithçka. Një triple setup prej BNS aty në B-side. Sinopsi vetëm në mid, kurse Rigoni në anën tjetër në A-side. Po vjen një wallbang prej fjatrës këtu në Roy J. Niko së bashku me Zyfon edhe Gjapin. Në A-position! Rigon me një trejt! Falni Zyfon në trejt e Rigonit. 4-4 situata. Një loj agresive Sinopsit. Aka me gjendu një kill. Një super damage ndaj Gjapit prej Sinopsit. E që killin në Roy J GX. 4-3 situata për përnen. Na duhet ky round. Na duhet gjithsesi. E ka vendos flatro këtu me një push. Hoxi në pritje të tyre. Aka me gjithë flatro killin. Aka me positive timing flatro. 40 sekonda të mbetura. Po vjen flatro. Flatro jo superior. 4-2 situata tani. Një rotation i Gjapit së bashku me Zyfon prej T-spawn. Tani më prap flatrës në double doors të bi longut këtu. Po vazhdon flatro me një push në drejtim të Snake. Ta shojmë. E ka vendos me bo një save. Po vjen edhe kjo pike fituar prej neve mis dhe Dashamir. Është një save round prej Copenhagen Flames. Një AVP në Zyfon edhe një AK në Gjapin. Barazot gjithçka. Rigon me një kill në A-side, GX në mid, edhe Flatro me një push në B. Against Bad News Eagles, there we go. We had the opening game. 14-14. Tensione këtu. Një tactical pause prej anës së ekipës kundërshtare. Peshojmë aty. Edhe i gëlën apo kapitenin e ekipës kundërshtare Hoxi. Sigurisht pritën ndonjë ndryshimi taktikës. Sepse janë tani vetëm 2 pik larg prej fitores.
Roy 30 Së kësaj loje. regulation. Yabi, Zyphon, 14-14. Një AVP në Nikodos, 4 AK atjer. GX i përgatitur, po ashtu me një AVP. Peshojmë Genci në drejtim në B-side. Loja agresive e Roy J këtu. Seneri në ndim të flatrës në cave room. Nikodos në pritje të tyre, po vjen edhe një smoke i flatrës. Për anë ekipës kundërshtare. Që të vinë në një pik për qetësim të lojës. Peshojmë 4 lojtarë të Copenhagen Flames. Po presin për ndonjë push të tjemve. E ka vendus këtu Seneri me flatrën. E ka vendus për një lojë agresive. Rëzik për neve sepse në anën tjetër vetëse. E kanë gjetë një rrugdalje këtu në cave room. Nuk ka info flatrë. Rëzik për tjemë. Rëzik i madh. Shpaton Seneri. Shpaton edhe Genci. 50 sekunda të mbetura. Flatro me super position, por jo e gjenë që pa killin në të. 5-4 situata për Copenhagen Flames. GX me super kill në Nikodos. Barazon që s'ka. Gjabin e Rigo për sëri. Seneri në gjabin. 3 metra situata. Në flank aty Hawksi në city spawn. 30 sekunda të mbetura. Ju duhet jave ta gjenë një kill tjetër. Zyphon e ka vendus me bu një rotation aty me C4 në drejtim të A-site-it. Rëzik këtu për Genci Senerin. GX aty. Seneri me në drejt. 2 me 2 situata. Për sëri një rotation në B-side. Qka po ndodh? E kanë kesh kuptu roundin t'jan tonë. Mendojnë se bomba është në A-side. Qfar loje e Copenhagen Flames mishtë të dashamirë. Qfar loje për ekipës kundërshtare. Si nopë që aty e gjë kill në Roy J. Nuk ko ko të mjaftushme. Rëzik për djemë, vjen edhe killin daj. Si nopë që aty edhe ndaj Seneri për Zyphon. 15-14 për Copenhagen Flames. Një call i bukur prej kapitenit të ekipës o Copenhagen Flames, i cili e gjeti një rotation aty prej B-longut në A-side. Por një rikthim për sëri me një double fake ku bomba montohet për sëri në B-side. Peshojmë edhe njëre. Gjabin në flatrën. Gjabin në Rigon. Hawksi me një flank. Sinopsi në tentim për fitore në roundit, por nuk ishte kohë të mjaftuar për ekipën tonë. Vazhdoj me njerë me roundin e fundit. Një dëmtim shumë i madh në ekonomin e Bad News Eagles. Po vjen edhe një loje qete Copenhagen Flames. Djemt e ka një info për mid, por e ka vendus që të kthejnë në A-side. GX, Synops, edhe flatrën në donut position. Në në tjetër Seneri me Rigonin me një boost këtu në B long. Ka me gjithë Seneri këtu një kill apo jo. Po hymë edhe në 50 sekundë tani të kësoj ndeshje mbesh dhe dashamir. Një boost aty për Nikodos prej Hawksit, rëzik për qasën. E që killin Seneri. 5-4 situata. Rigon! Super one tap! Prej Rigonit këtu! Në Hawksin! Po vene në flash në drejtim të kundërshtarëve për Rigonin! Ka me poste kill tjetër! E qef deke Rigon prej Roy J. 4 metra situata!
Ishte një single push prej Rigonit rrezik këtu. 20 sekonda të mbetura. Ta shojmë. E kemi aty një triple setup prej djemve. Sener, GX, edhe Sinopsi. E gjej killin në Gitsin. 3 metra situata. Sinopsi në spam through the smoke. Po vjen në plantimi i bombës këtu. Zyfon në Sinopsi, Sener në Zyfon. 2-2 situata, qapi në flatrën. I vetëm Seneri edhe përfundon gjithçka. Po vjen edhe humbja e por në Legend Stage.